I mirë kthyer në studio, kam kënaqësinë të kem Edvin Kulurin për të diskutuar dhe analizuar protestën e së nesërmes të datës 11 shkurt. Faleminderit Kulurin. Faleminderit ju. Cila është kauza e vërtetë e kësaj proteste, pasi duket se vetëm çështja e McGonigal nuk është kauza e vërtetë e protestës së thirrur nga Berisha për nesër? Și formalisht ajo është, do më thënë, le temi arsyeja që është dhënë, po themi qytetarëve për të bashkuar protestës, është çështja me McGonigal, e cila, sot që flasim, me sa kemi djeni, më shumë ka pikpyetje se siguri, kuptimin që ka gjëra që nuk shkojnë, pa tjetër, kjo është bindja ime, e thënë që ditën e parë, sepse bën disa rrethana bashkë që lën të kuptohet që kryeministri nuk është se një marrëdhënie kaq të sinqertë dhe kaq të formalisht të sakt me zotin McGonigal për shumë arsye. Për shkak personazheve të tjerë që janë përfshirë, për shkak parave borxhe të deklaruara nga Neza dhe për shkak të kompanisë që ka operuar në Shqipëri me fushat e naftës që akuzohet për marrëdhënie të palishme ose ndikim palishëm me zotin McGonigal. Pra, por siguri juridike nuk ka. Do më thënë, nuk është proporcionale një protest, po themi, e tipit rebelimin për të zuar qeverin, me kaq të dhëna sa kemi dej tani. Pikërisht. Pra, kur kemi më shumë pikpyetje, se siguri, nuk mund të arrim në këtë përfundim kaq të sigurt. Këtë duhet të them më shkoqur. Por, pa tjetër që ka të arsye tjera, rritja shmim që për cilën u bën protesta, vitin e kaluar. Për që ka 10 vite në qeveri, për një forcë politike në Shqipëri janë shumë. Janë akumuluar aq shumë problematika me korrupsionin, me abuzimin e pushtetit, me lodhjen, me përtatësin, me mungesën e përgjegjësisë, saqë ti mund të bësh protestën çdo ditë për shumë arsye, patjetër. Çështja është që së pari, PD-ja nuk nëseron dot çfarë do të thonë revolucion dhe çfarë do të thonë rebelim. Do kaloj edhe aty, tek statusi juaj i para dy ditëve. Për mendimin tim ai është thelbi. Le të themi preaktin e fjalës revolucion, pasi dëgjohet shpesh nga zoti Berisha kjo. Por para se të kalojmë aty, të doja që edhe publiku të sqarojë dhe të iluminojë rreth arsyeve që zoti Berisha mund të ta çojë në këtë protestë, për ta thirrur këtë protestë, pasi këtu bëjmë të gjithë dakord që ka më shumë se 2 muaj që artikulohet një protestë tjetër pas asaj të 60-torit që dihet se si shkoi dhe si përfundoi. Por është realisht ganxha çështja e McGonigal apo duhet par edhe pak më tej tek drejtësia e shqiptarëve që po heton një sër çështjesh, duke pasur parasysh edhe çështjen e Gërdecit vetëm para 2 javësh, kur se Berisha ka një marrëdhënie në parlament. Fani, sa më grip. Ka një acarim të marrëdhënies në parlament, jo të vogël. Edhe themi drejtën, nuk është se majoranca nuk të jep shkak për dalë protest. Pra, pavarësisht kanë sjellja deputetët PD si bllokojnë foltorin që nuk ka të bëjë me parlamentin, në kuptimin e parlamenti është një vend ku diskutohet, debatohet. Tu tani vetëm shahen, akuzohen për tasin ulurase. Por, themi drejtën, zona Nikola duhet marrë qendrim më shumë të ekuilibruara në raport edhe me përfaqësuesin e majorancës, sepse nëse ti përjashton deputet për fyerje, tani kryeministri nuk ka lënë gjë pa thënë para 3 javësh për gjithë deputetët e opozitës. Pra, të paktën një herë do ta përjashton edhe kryeministrin, sepse kur ti prish balancën, kur ti nuk tregohesh i drejtë, ose i barabartë përpara sa rregullore parlamenti, i jep palës tjetër të drejtë që të rebelohet. Më kupton, për të krijuar tensione. Dhe një nga arsyet është kjo. Por, thellë, problemi që ka PD-ja e përfaqësuar nga themelimi është stresi në cilin gjendet prej shpalljes non grata. Pra, është e njëjta histori prej një viti. Sa zoti Berisha kërkon që të rifaktorizohet përmes protestave, përmes presionit. Pala tjetër akuzon edhe për çështën e Gërdecit, që po e përdor protestën. Këtë nuk e them dot me siguri se nuk jam në mendjen e zotit Berisha, por një gjë është e sigurt, që këto protesta duhet të ngrenë një pyetje për Berishën dhe për kryesinë e Partisë Demokratike. A të shtojnë vota në kutinë e votimit? Sepse jemi 4 muaj para zgjedhjeve. Sipas jush, shtojnë vota apo është energjia e humbur teksa jemi vetëm 3 muaj e pak tani më para zgjedhjeve të 14 majit edhe me gjithë problematikën që ka PD-ja aktualisht me përçarjen e saj me regjistrimin në KQZ me të gjithë fshatin. Që është problem vetë shumë i madh, ëh? Po realizohet. Që është problem vetë. Pikërisht. Biles, tamam, një nga arsyet e protestës besoj më shumë është kjo se sa të tjerat. Doon që PD-ja e zotit Berisha, detuar zotit Berisha, do të imponohet gjykatës dhe KQZ-s si shumis janë PD që duhet ta pranojmë të. Është e dukshme që janë më shumë këta se sa pala tjetër. Ky është i fakti i njohur për 6 marsit, për 11 dhjetorit, por ka i problem. Kjo pjesa tjetër nuk është detyruar të bashkohet. Sepse teza që shumica dominon pakicën është teza antidemokratike. Dhe unë e kam provuar në Kurrizë. Kam qenë 5 vite pakicë.
ku në Lulzim Bashës në PD, dhe nuk i bashkova pse Lulzim Basha kishte shumicën, edhe zotin Berisha atë jetë me vete. Sepse kur një kauzë është një drejtë, ose kur një arsye që ty nuk të bënd t'i bashkohesh shumicës, ti i bindu se është e drejtë, është legjitime, dhe i qëndron dhe i në fund, koha të jep ty të drejtë. Se po i bashkohen? Deputetet e tjere. I bashkohen sepse duan që të... Shiko, kjo është hipokrizi. Apo të jenë të larë para... Para demokratëve, ka. Zdojnë për të bërë figurë të mirë para demokratëve, po nuk e di, a o jep kjo i mandat deputetit në tjetër, se ka disa që nuk kanë bashkuar. Unë kam folur me disa për tyre që po thuaj se kanë kuptuar që karriera politike është mbyllur në PD. Sepse nuk funksionon PD. Nuk ka një të ardhme me këtë situatë PD. Në kushtet që jemi sot, nuk e dim se ndodhi mas 3 muajsh, 4 muajsh, 2 muajsh. Mund të marrë drejtim ligjor edhe të ketë një të ardhme formale, se të ardhme në themel. Unë nuk shikoj një PD që frymëzon, dhe ky është problemi. Pra, elektoratin gri, ose elektoratin e djathtë që nuk e do zotin Berisha, që është kryer 23% që o voton për Ali Bejën, Bashën e Bardhin, ose mund mos dali fare të votoj. A i bashkohet PD-s për protestave? Unë them se jo. A rritet PD-ja kur radikalizohet? Koha ka treguar që jo. Vitet më radikalet PD-s, 97, 98, 2000, 2001, nuk i kanë sjellë fitore elektorale PD-s. Vazhdojmë, 2017, 2019, nuk i sollën. E vetëm arriti që pati 2001 kur Basha me atë, le të themi, s'po them mediokritet, se s'dua ta rendoj fjalorin, por me atë stil, me një stil po themi shumë neutral si në 2019, pra që ju nështrua procesit politik për tyrë në zgjedhje, në garë, pa protesta, pa çadra, pa dhunë, pa rebelime, tjere, revolucione, fjalë që thua sot, në fakt u rritë të 620.000 vota. Por i munguan ato 100.000 vota të fundit, që në fakt kanë ikur që nga 2013, dhe nuk janë kthyer më në PD. Dhe ky është problemi real i PD-s. Elektorati gri do t'i kthehet PD-s? Pyetja tjetër. E dini ju sa të majt ka të pakënaqur sot në strukturat e PS-s? Pafund. Unë takoj njerëz për ditë, kryetar organizatash PS-s. Sa u thua që përballë është Berisha, Basha këta, do votojnë pra PS. Sepse modeli opozitës, si funksionon opozita, që e kemi thënë tu e 6 vite dhe u lodhëm, nuk është një model më i mirë se Rama nga pikpamja e drejtimit autokratik të Partisë Demokratike. E bëjnë protestat, le të themi, nga pikpamja propagandistike ose nga ajo që duhet parë një model më të mirë këto që do bëjë opozita pas protestës së 11 shkurtit dhe le të qëndrojmë pak tek fakti i fjalës revolucion, e thënë kaq herë nga Berisha dhe që e shtoi intensitetin e tij pas vajtjes së shkëlzenit në dyert e Spakut, ku dhe dëshmoi për një orë gjysmë. Se duhet të dalin qytetarët kulluri në një protest për të mbrojtur interesat e Berishës në fund të ditës? Ata që e mendojnë kështu nuk dalin. Po ka ca të tjerë që nuk e mendojnë kështu, mendojnë se duhet të rrezuar Tiranën me çdo kusht dhe besojnë te zoti Berisha. Nuk ka, shikoj, militant i partisë nuk duhet gjykuar kur aktivisti, sepse është njëri emocional, edhe është i lidhur emocionalisht me partinë e tij. Edhe me figurën e një lideri aq më tepër njeriu karizmatik si Berisha, se nuk mund të themi që Berisha është një politikan të sido. Apo jo. Është person me karizëm të fortë, pavarësisht se ka në rënje patjetër. Si paketimi i kësaj çështje, pra, do të dalim për të rrëzuar kryeministrin, do të dalim për çështjen e McGonigal, se duhet të ishte kaq i lirë. Sepse në protestat e mëparshme të gjithë mbajmë mend 7 korriku 12 nëntori, 6 dhjetori është dalë për rritjen e çmimeve për le të themi konsumatorët që ishin rënduar xhepat, pavarësisht se si shkuan ato protesta, do kemi mundësi të si shkuan, si çdo protestë do mbaroj, do mbyllet dhe jeni në shtëpi. Çfarë do bëjnë tjetër? Më fal, se prandaj bëra status për revolucionin dhe rebelimin. E para punës se kjo palë nuk legjitimohet një herë nga pikpamja morale. Dhe këtu gjithë ngarçi që është krijuar sot, që ka krijuar këtë ngërç demokratik shumë të rëndë, të paprecedent, është se nuk ka sot një alternativë më të mirë se tjetra, por ka një alternativë më të keq se tjetra. Pra demokratët mendojnë, edhe ata që janë koshient që kjo PD nuk ka për të bërë një shërbim madh vendit, por edhe në pushtet mendojnë që PD është e keqja më e vogël se PS-ja e Ramës. Këta të Ramës mendojnë që PD-ja, PS-ja është e keqja më e vogël se PD-ja e Salim Berishës dhe ka i pjesë tjetër, elektorat grit që thonë më mirë të rinë këshu gjera si që janë, se sa të ketë rotacion, se të dy palët janë isoj. Këto janë të tre bloqet e mëdhaja të opinionit publik. Dhe kjo dalohet në çdo sondazh, sepse fakti që kemi 20% mos pëlqim ndaj liderëve politik, është një shifër e frikshme. Rama ka humbur 13 pikë, Berisha ka humbur 13 pikë në një vit të ca, ka qenë 35%, ka shkuar 22, Rama ka shkuar nga 28-35, çfarë tregon? Tregon që nuk rritja e mos besimit ndaj elitës politike është e frikshme. Ndërkohë që votat për partitë si potencial elektoral të PD-s nuk janë 22%. Sot Berisha është më pak se gjysma në përqyshmëri, më pak se gjysma elektorat e djathtë.
Si do bësh revolucion ti të rebelim kur ty gjysma nuk të duan? E elektro, pra e votës të djathtë, pra që ka tendencë për të votuar djathtas. Apo jo, e orientuar djathtas. Rama sot ka 30% më pak se vota e PS-s. Në pëlqyeshmëri. Po problemi është nuk shkëlqen as velia në krah tjetër që shihet njerëz si pasar, sepse i gjithë sistemi që kanë ndërtuar këta, që kanë prishur garën, debatin, përfaqësimin, këtu do na çonte Elisa. Do na çonte në këtë krizë përfaqësimi. Tani kur ti je me këto kota, 22% plus 4% lirë metës, 26, pra ty ke pëlqyeshmëri nga 1/4 e atyre që kanë drejt vote. Si do rrezosh Shqipërinë ti? Pra si do i marrësh 51% të tjerëve nga mbrapa? Si merr dot, se nuk kanë besim te ty. Pra ti e bën. Pse po e bën protestën Berisha? Po Berisha nuk e di as vetë kam përshkruar se po e bën. Pse dini kanë një në thelb mund ta di. Në thelbin e tij. Kur them nuk e di as vetë në kuptimin e rezultatit praktik. Shikon në politik mund të kesh ide shumë të bukura, edhe shumë romantike si revolucioni, rebelimi. Shikon, prandaj janë thënë gjithmonë politik. Jo sot, këtu e 3000 vjet sa njohim ne politikë. Problemi është a ka rezultat konkret një lëvizje, një iniciativë dhe një mendim politik? Nëse nuk ka rezultat konkret, nuk na vlen. Unë them që me këtë konfigurim elektoral që kemi sot, me këtë matje të opinionit publik që kemi në duar sot, nuk ka gjasa për ndryshim. Sot PD-ja, dhe këtë ta them dhe nga eksperienca ime, duhet ishte në fushat. Nuk duhet ishte në proceshe. Kandidatët, për shkak, po them një gabim strategjik fatal që ka bërë zoti Berisha para 4 ditësh. Ka thirrur kandidatët për kryetar bashkie për të organizuar protestën. Ndërkohë që këta duhet marrin votën gri, votën që nuk e do dhe Berishën vetë, sepse këta duhet bëjnë 51% për bashki, i trajton si kryetar degësh. Që mund ka kandidati me protestën? Kandidati mund të vinë protestë, pa tjetër, të mund të angazhohet në thirrjen e njerëzve, por jo të vinë në rreshtë të parë, sepse ti do të marrësh dhe votat majta për të fituar i bashkinë jug, po themi. Pa. Tani, zoti Berisha, ndërkohë që ka 30% të partijës të kundër, mendon se do marrë votat e Edi Ramës? Kush i beson këto? Ti nuk ke besueshmëri të plot. Pra duket se edhe kjo protestë në kuadrin e protestave të ndodhura, le të themi në harkun kohor të 8 muajve nga ajo 7 korriku deri më sot bëhet për testimin e Berishës për të kuptuar më shumë cili kryeson kë nga ana tjetër për interesat e tij familjar, pragmatist, personal, të vogla dhe të ngushta në një jetë politike le të themi mbi palët dhe përsa i përket edhe zgjedhjeve. Shiko, zoti Berisha e filloi këtë lëvizje politike, pra u rikthye si protagonist i dorës së parë nga pipamja ekzekutive politike, se e ishte protagonist e pa qenë kryetar partie. Po në një funksion ekzekutiv si drejtues i partisë në datë 9 shtator të vitit 2021, mbasi ishte përjashtuar nga Basha nga grupi parlamentar. Ktu fillon dhe mbaron gjithë historia. Dhe gjithçka që po ndodh sot është produkt i atij vendimi të tij për të kthyer kryet PD-s si reagim ndaj përjashtimit të grupit parlamentar dhe shpalljes non grata. Tani, këtë ne mund të anveshim me Goni Galin, mund të anveshim edhe me Gërdecin, për doni, por nuk janë këto arsyet. Arsyet për mua është, a i kërkon që luaj një rol drejtus në PD, në base për dignitet, në base për ego, në base për ekzibicionizm, nuk ka disi për shfarë. Por, këtu projekt politik nuk ka. Këtu ka një projekt personal, e kam të ndërë tjera, i vetë mirë i qartë, sot në Partinë Demokratike, është Sali Berisha. Sepse po luam politik për autoritetin e tij personal. Puna është që kjo nuk përputhet me interesin e shumicës shqiptarëve. Dhe me interesin e tërësisë elektoratit të djathtë, sepse që Berisha i ka 4-5 mijë vota, nxjerrje lokale do i marrë. Puna është këto janë humbje sigurt. Nuk zgjerohet dot tek pjesa që është kritike brenda partisë, te pjesa kundërshtare që profesorët nga Bardhi, LB apo Basha, apo ata 25 deputet, nuk kanë si mos kanë emra. Baza është e përçarje PD-s. Militantë e PD-s fajsojnë zotin Berisha për Bashën, e dini këtë apo? Ka një pjesë, një blok masiv PD që me të drejtë ton. Kush ai vuri kryetar partie duke shkel statutin Lul Bashën? Ti. Kush e mbajti mbasumës 2017-s? Ti. Kush heshti mbas dorëzimit mandateve? Ti. Kush u përqafua me Lulzim Bashën në korrik pas humbjes të 8, më fal të 4 zgjedhje? Ti. Po mirë, çfarë janë demokratët? Ky është mendimi aty, ëh? Kavje eksperimentale që një herë ti flet, një herë nuk flet sipas çefeve të tua. Në qëse flasim politikën si akt publik, demokratët pyesin me drejtë, ku është interesi i demokratit tu? Këtu pra, ti bën interes, ti bën politik për interesin tënë. Interesi jo në ku është? Këtë mesazh i dha një pjesë elektoratit të PD-s, PD-s në vitin 2013, kur ne bëmi marrëveshje pragmatiste me LSI-n për të vazhduar qeverisin bashkë masi se janarit me LSI-n, në mënyrë
të pamërashëm as asaj që ndodhi me video e tjera e tjera, atë e demokratën ne po ikim vetë LSI-a për i vend pune. Pse do kalojmë nga PD-ja ne për shkuar te LSI-a? Dhe PD-ja këtë reflektim nuk po e bën dot kur. Pra praktikisht PD-ja ka 11 vjet që nuk mendon më politikisht si trup, si elitë partiake. Dhe fakti është që kur nuk dëgjuan asnjë kritik tonë nga viti 2017 deri në 2021, dhe shkuan humbën dy pajisje të tjera. Sot që janë të përçarë, mendoni se kanë një mundësi që këta të reflektojnë. Aty nuk ka debat. Më falë, shikoni titrat tuaja. Sali Berisha mbledh kryesinë e PD-s, krau tjetër. Edi Rama mbledh asamblen e PS-s. Ilir Meta mbledh LSI. Kaqësh, gjithë politika këtu, çfarë shohim në televizor, janë tre kryetarë të partive. Të tjerë nuk ka që bëjnë, kanë rol protagonisti, po them. Okej. Okay. Duket se edhe për ditën e nesërme, pavarësisht se na ndajnë, le të themi, pak më pak se 24 orë nga mbledhja e protestës, nuk ka një skenar të qartë. Dëgjova dje në një tjetër ekran Zullin Berisha dhe artikulonte faktin se skenari do të jetë i njëjtë si protestat e tjera, le të themi do të mbajmë fjalimet për kace, do të mblidhemi 100.000 persona në shesh dhe do të bëjmë revolucion pasi do jemi shumë konsistent në protestat pas 11 shkurtit. Çfarë do të thotë kjo? Tashi 100.000 nuk e di se mund dalin edhe 200.000, mund dalin edhe 10.000. Se që kur të dalin 100.000, nuk e di si numëron të i pa umbledh njerëzit njën, se është pa kuptim. Ka një problem. Pa qartësia, sepse nuk ka një, pra ne them që nuk ka një projekt politik, sepse e din shumë që edhe po të bëjnë të protestë. E para po që do bëjnë, do kryen të razia. Që do më të një, do blokojnë hyrën qeveri, janë në gjëndit të angazhojnë, po temi 1% e shqiptarë që të rrinë rrugë, pa reshu, dhe sa largohet ju qeveri. Të bëjnë atë që bën nuk ai. Në fakt, mbrëm sot i Berisha, e hoqi këtë opsion, së paku për momentin. Po e di pse më, se s'kan mbështetje për ta bërë. Nuk ka njerëz të vendosur. Më falni, e mbani më se u kanë ndihmë çadra nga 10.000 vetë në 300. Do të thonë kam qenë aty, kam qenë koordinator në atë kohë, antar i këshillit kombëtar. Pse? Se ishte e gabuar. Sa ajo që po them që këta do të ishin sot në zgjedhje, bëjnë listat e këshillit bashkiakt, krijonin besim, krijonin platforma. Më fal, keni dëgjuar ju në program elektoral të kandidatit Tiranës? Zero. Del kandidati për kryetar bashkisë në Tiranë dhe thotë po ju dëgjojnë qytetarëve. Ato se po kandidojnë qytetarët për kryetar bashkisë dhe ky është elektorat. Por ndërkohë, në vend që të merret me këtë punë, të krijojë një platformë, krijojë një ekip, thotë ky është lista ime e Këshillit Bashkiak. Këto janë tezat kryesore me cilën do qeveris, merret me organizimin e mitingut. Ç'a bëjnë? Bëjnë ato që duhet bëjnë fakt për atë punë janë zgjedhur aty. Të thon po si urdhëron kryetari i partisë. Dhe kjo histori nuk ka nisur sot, ka vite në parti. Unë nis me Bashën në mënyrën më ekstreme, vazhdoj me zotin Berisha. Kam ndryshuar kryetari i partisë, nuk kam ndryshuar mënyra si funksionon PD-ja. Kam ndryshuar emri nga LSI në Partinë e Lirisë, por prapë parti personalesh. Mirë, më qenë se përmendët edhe Partinë e Lirisë. Zyren Kryemadhi dje po thoshte që shqiptarët kanë një sër arsyesh për të dalë për fshirë çmimat. Pra duket se edhe mes Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë, nga ajo që lexohet në publik, ka një moskoordinim të ides dhe objektivit për çfarë po dilet nesër në protest. Po shikoj, para punës si unë besoj që Partia e Lirisë nuk ka ndonjë ndërmend të vazhdojë një trajektore për plasjen me Shtetet Bashkuara. Se ne dimë që thelbi i krizës PD sot përveç krizës politike prej vitesh, Maja Icebergut është çështja e non-gratës. Ata di shumë mirë që edhe nuk vjet në pushtet sepse Amerikë, shikoj, duhet të jemi të qartë, një pjesë e madhe e elektoratit shqiptar midis Shtetit Bashkuara dhe një politikan shqiptar do zgjen Shtetet Bashkuara. Dhe kjo mund të ndodhet edhe me Ramën nesër dhe me Çanu Hasun në atë drejtim po shkon. Kryeministri, mbasi nuk do shpahet non-grata, por po i mbyll ditët e bashkëpunimit me SBA-n. Sepse normalisht, mbas 10 vitesh, bile është vonë. Ashtu si mbylli Berisha mbas vitit 2013. Sepse është krijuar shumë abuzim me pushtetin. Dhe patjetër që duhet keni parasysh një gjë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk luajnë bigjoz me reputacionin e tyre në Ballkan. Se është një nga vendet ku ata kanë mbështetjen më të madhe me të drejtë. Ju mendoni se Shtetet e Bashkuara do marrin Kosovën për një qeveri të papërgjeshme? E dyta, mendoni ju se shpallja non grata e Sali Berishës është karta bjank për Edi Ramën të bëjë çfarë dojnë këtë vend? Jo, nuk është kjo. Dhe LSI-a këtë e kupton. Paktën më mirë se sa PD. Pra, zoti Meta, duke qenë se është më i zhdërvjedhur për të mbijetuar në politikë, se nuk ka qenë lider i një partie të madhe. Ka qenë edhe kryeminist i PS-së sa kohë, e kupton që në politikë sa çka rëndësi forca, ka rëndësi dhe teknika. Pritën trazira nesër? Sipas asaj që nuhat? Mund të ketë. Nuk jam i sigur 100%, po mund të ketë sepse e shoh që artikulimi është agresiv. Kjo do e ndihmonte apo penalizonte? Po
për mua asë një mëna nuk e penalizon, sepse unë kam pikpamje këtë tjetër si duci dhe përderat. Shiko, asë një mëna se penalizon, sepse në vënd që të bëjmë fushat, po mene protesta, pra e në rrug të gabuar komplet, për mendimin tim. Pra, ti mund bësh i protest, po fjalet për mbysin revolucion. Shiko, del se e ta i përgjishmë tje zotin Noga, ato do shkojmë dhe në Sorel. Tani, qa është këj fjallur? Se ka shpje dira më Sorel, po ka në këta në tira. Që të bëjmë, du të fusin konflikt social vëndin. Se nuk ka socialisti janë gacëm shkojmë dhe shpje e Berishës. Apo te flamur Nogas. Nuk është kjo mënyra si bëhet politik. Nuk është kjo mënyra si në vitin 2023, ne du të vazhdojmë të shprehemi në publik. Sepse ka dhe një gjë. Kjo retorik i largon njerëzit racional. Do më tënë, që se PD-ja do të uli pjesmajnë në mitingu në nesëm, më që të vazhdojnë të artikulojnë, do i shkërë në shpje di Ramës, po që punë ka, dore, dikujt i arritë shmimet, dikujt tjetër nuk i rritë e droga, po nuk është arsye për të shkuar shpje di Ramës kjo. Kjo është një arsye për të rëzuar qeverin, po jo për të marë molotovin për të gjithë kërë njësis. Qëtarë do të kishin pak nërësi, si kurse ndodhi me armët kimike, me protestën e studentve, do të dilin vetë, pa pasur, le temi, një krye organizatorë, si kurse mund të jetë Zoti Berisha. Qëtarët, kur dalin vetë, do të kryojnë dhe leadership, se dalja në sheshë, do të qojnë dhe ti partijet politike. Oke. Falim dhe e qëmë, Zoti Kulluri. Shkëm në një shkëputje publicitarë, rikëthejemi pas pak me të tjera shvillima.